Tashmë postimet në Instagram janë kthyer një përfitim nga personazhet e ekranit, ku regjistrohen shifra më rëmendëse deri më tani shifrën më të lartë të pagesës së mban fituesi Luizelli. Pas fitores e Big Brother VIP Albania, këngëtari Luizelli po kërkohet nga fansat për mbrëmje muzikore. Kjo ka bërë që të gëzojë një jetë plot luks. Këtë mund ta vërejmë edhe nga veshja e tij firmato, i veshur me një bluzë të markës Prada, shohim se njëjta kushton 120 euro.